Përfaqësuesi të listës serbe pas vendimit që të pezullojnë aktivitetin e tyre në qeveri e kuvend në shenjë të paknajsie për miratimin e ligjit për Trepçen, nuk morën pjesë as në mbledhjen e kryesisë së kuvendit. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, tha se largimi i partnerit të tyre në qeveri nuk e rrezikon koalicionin qeverisës PDK-LDK. Nuk e rrezikon as pa koalicionin, as se punën e kuvendit, por ajo çka nuk është e mirë, bojkoti nuk ka zgjidhje. Nuk ka kompromis me çështje cilat janë nacionale në interes vend shtetit pavarë Republikës Kosovës, po edhe nuk është në interesin as vetë serbët që të zgjidhen në rrugën e bojkotit, kur duhet të marrin përgjegjësi, është në interesin e vetë komuniteteve që të jenë pjesë e institucioneve. Ndërkaq, kryetari i LDK-s Isa Mustafa tha se vendimi i listës serbe për bojkot nuk i kontribuan zhvillimeve në vend. Tash unë vlerësoj se ky mendim edhe ky qëndrim nuk i kontribon në bashkëpunimet tona, nuk i kontribon në obligimeve tona të përbashkëta që kemi lidhur me realizimin e synimeve të zhvillimit ekonomik, të zhvillimit social, të përkrahjes që do t'i japim pushtetit lokal, edhe zgjidhjes problemeve etike, jo vetëm të sërbëve, por edhe të komuniteteve tjera në Kosovë. Edhe unë shoh arsyen që edhe ministrat edhe deputetët sërbë kthehen të vazhdojnë detyrat e tyre. Vendimi i listës serbe për largim të përkohshëm nga institucionet ngjalli reagim edhe tek përfaqësuesit e opozitës. Shefi i grupit parlamentar të AAK-s, Pal Lekaj, tha se mund të krijojnë tensione politike. Nuk njeh as kushtetuta, as ligjin mbi qeverisjen e Kosovës, mbi formimin e qeverisë Kosovës, që të ketë një bojkot serbe në qeveri. Kuvendi mund ketë, por bojkot në qeveri nga ministrat, unë mendoj që kjo është e tepërt dhe unë mendoj që është një pafuqi e kryeministrit Kosovës, e qeverisë Kosovës, që t'ju thotë më falë që nuk mund shpikim ligje të reja këtu. Zëvendës kryeministri në qeverinë e Kosovës, Branimir Stojanovic, ka deklaruar për media serbe se nëse vazhdohet kështu, atëherë lista serbe do t'a braktis edhe koalicionin qeverisës.